Programi I rindërtimit ka nisur të zbatohet pas tërmetit të 26 nëntorit 2019. Midis pakënaqësive, mungesës së informacionit dhe protestave të qytetarëve nga njëra anë dhe premtimeve, deklaratave dhe arritjeve të publikuara nga titularët e qeverisë qendrore dhe asaj vendore nga ana tjetër. Ndërkaq, edhe në këshillin bashkiak, shumica vendimeve I përkasin pikërisht programit të rindërtimit. Prej kohësh, mbledhjet e këshillit bashkiak më së shumti zhvillohen online, ku mungon aksesi për qytetarët, të cilët një herë janë edhe taksapagues. Pyetjet e drejtuara nga anëtarët e këtij këshilli për kryetarin e tyre të bashkisë së Durrësit janë të ngritura mbi lavdërimet dhe falënderimet. Ndërkaq, është detyrim ligjor I Këshillit Bashkiak Durrës që për çdo mbledhje të mundësuar nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik, edhe nëse nuk transmetohet gjatë zhvillimit të tyre, të jetë I publikuar linku përkatës. Por, me sa duket, as ky rregull nuk respektohet nga institucioni përgjegjës, duke bërë që vendimet mbi qytetin dhe banorët e tij t'i përkasin vetëm pak personave, që në mungesë të diskutimeve apo kritikave, japin dakordsinë për projekt vendimet e planifikuara apo lavdrojnë pakursyer njëri tjetrin. Ndërkaq, që vetë banorët e Durrësit kanë pikpyetje se kur do të rikthehen në banesat e tyre.